qoftë ajo historike, qoftë ajo politike, qoftë edhe ajo kulturore, dominohet ose është dominuar nga interpretimi që ja ka bërë për 50 vite komunizmi shqiptari e Mirëhoxhës. Dhe më thënë, në nëthjerëzat e asaj mendësie ideologjike e kemi parë dhe të kaluar në tonë. Kjo ideologji shumë kë e ka shpallë tralltar e shumë kë e ka shpallë patriot për interesat veta. Kështu që interpretimit kaluar e sonë, me sa vërejmë në për librat të ndryshëm edhe për historinë, por edhe për kulturën përgjësi, dominohet nga ende vazhdon të dominohet nga diskursi ideologjik komunistik ose Mirëhoxhës. Për shembull, interpretimi ynë mbi perandorinë osmane, mbi orientin, mbi linjen, është një interpretim që dominohet nga ideologjia komuniste. Për me folë për orientin, për me folë për raportet e Kosovës me orientin, me lindjen, me perandorinë osmane, me atë kulturë, me atë botë qofë politike, qofë kulturore, qofë historike, sonte kam të ftuar Abdullah Rexhepin, i cili është ligjërues në katedrën e orientalistikës në Universitetin e Prishtinës. Abdullah, mirë se erdhe në Prizma. Faleminderit, mirë se të gjeta. A qëndron kjo që thash në hyrje që e kalura jonë dominohet nga interpretimi ideologjik i kohës komunizmit të Mirëhoxhës? Po, në shumë dimenzione mund të themi që dominon, dhe më thonë, ky interpretim, ky diskursi, dhe më thonë, marxist-leninist, ose i të majtës ekstreme, dominon në interpretimin e të kaluarës dhe sidomos të raportit të shqiptarve me vetë vetën ose me dimenzionin oriental islam të tyre. Kemi qenë pjesë e perandorisë osmane për 500 vjet. Zakonisht në interpretimet historike që ja bëjmë, kemi një interpretim armiqësor, më thonë në kuptimin e zhvillimit të luftrave, dominon lufta e Skënderbeut ndaj perandorisë osmane, dhe në rrallë ose hiç kemi interpretime të natyrës kulturore, të bashkëpunimit, të bashkëjetesës, të emancipimit nëse ka pasë për brenda asaj kulture. Po, shiko dritan, kjo është një temë me të vërtet që meriton të mendohet, të spekulohet, të studiohet me shumë seriozitet, sepse 500 vjetë bashkëjetesë ose 500 vjetë sundim të perandorisë osmane në këto troje, ka pas ditë të mira, ka pas ditë të këqija, ka pas se cilin rast, se cilin sultan, se cilin pasha, se cilin periull duhet trajtuar veç e veç. Sepse ka pas raste kur, po, e kemi Skënderbeun i cili organizon kryengritje kundër perandorisë osmane, po kemi gjithashtu, kemi shumë shqiptarë të cilet i kanë shërby, apo kanë kontribu në këtë perandori, kanë kontribu në aspektin letrar, për shembull e kemi Jahja Bej Dugagjinin dhe 3-4 poet të tjerë me prejardhje nga familja apo nga fisi Dugagjinëve të cilët kanë vepra shumë të mëdha në perandorinë osmane. Por pastaj kemi Prishtinë Limesiun. Kemi së fundmi gjithatë kontribut të rilindasve të cilët janë formu, janë eduku në Stambol, për shembull duke filluar nga Hoxha Tahsini, cili ka kontribu jashtëzakonisht shumë në emancipimin ose në sjelljen e ideve të reja shkencore, filozofike nga Parisi në Stambol. Këtu shkonon në pyetje, sa ka ndiku zhvillimi asaj kohe të romantik shqiptar? Samio, po Naimi, ka që këta, po i pari për këtyre është Hoxha Tahsini, se këta kanë mësu, kanë qenë studentët të ti, në zënës të ti, kanë shku në shtëpinë të ti private dhe kanë marë mësim për ti. Samio dhe Naimi kanë qenë zënës të Hoxha Tahsini. Në një periud kur Hoxha Tahsini izolohet, apo e bënd, e përjeton, e jeton burgën shtëpjak në Stambol, a i organizon ligjerata, apo mësime private në shtëpinë e vetë, ku edhe Pashkovasa, edhe Naimi, edhe Samiu, edhe shumë të tjerë, Osman, apo Turqë, të asen kohë shkojnë dhe marim sim të Hoxha Tahsini. Pra, idet e para iluministe nga Parisi në Stambol, prej atyve të pareve ka qenë edhe Hoxha Tahsini.
Prandaj edhe këta si them, marrin apo mishrohen me idetë iluministe të Hoxhat Hasinit, pastaj e zgjerojnë edhe diapazonin e tyre kulturor, diapazonin shkencor me, domethënë me shkencën moderne, pastaj fillojnë me vazhdojnë rrugën e Hoxhat Hasinit duke përkthyer libra, duke shkruar gramatika me qasje moderne, gramatika të turqishtës, fjalor modern, enciklopedi moderne, të cilat nuk si kulturë, si metodologji e punës shkencore nuk ka ekzistuar në lindje, as në perandorin osmane. Këtu e kemi që kësjell edhe një gramatikë të persishtës nga Naimi. Nga Naimi Frashë, domthonë e ka shkruar një gramatikë për gjuhën perse. Po, Naimi ka qenë për një kohë mësues, mësimdhënës i gjuhës perse në Stamboll, edhe nuk ka qenë i kënaqur me sistemin, me metodologjinë e mësimit të gjuhës perse, prandaj e ka parë, e thotë edhe në hyrjet e tij, e ka parë të detyrueshme që ta hartoj një gramatikë me metodologji të re, ku e shohim për mësimin e persisht, ku e shohim se është indikuar nga gramatikat evropiane të kohës, pastaj sjell edhe metodat e mësimit të një gjuhë të huaj për në këtë rast të persishtës në Perëndrinë Osmane. A është kjo gramatikë pjesë e, a ka qenë ndonjëherë ose a është pjesë e kurrikulave shkollore? Sipas gjitha gjasave ka qenë sepse është botuar dy herë, është botuar në 10 vite më pas, domethënë në një distancë kohore edhe prej 10 vitesh, po edhe librat e Naimit këto, edhe veprat e Samiut kanë qenë pjesë të kurrikulave të medreseve të Perandorisë Osmane, dhe shkollave të Perandorisë Osmane. Këto e kuptojmë nga një vepër tjetër e Naimit, një përzgjedhje që e ka bërë një vepre të persishtës, Gjulistanit të Sadi Shirazit, një përzgjedhje për mësimin gjithashtu të persishtës, edhe aty në hyrjet e saj shkruan që kjo vepër është e Mehmet Naim Frashit, i cili ka vdekur, domethënë botohet vepra në 1904, 4 vite pas vdekjes së Naimit, dhe thotë në hyrje thuhet që kjo vepër është tashmë pjesë e kurrikulave, pjesë e teksteve të perandorisë, të medreseve të Perandorisë Osmane. Ashtu që është gëzon një respekt në Turqi, Sami Frashi, edhe Naim Frashi gëzon një respekt në Iran, nëse zgaboj, ose ka gëzuar më herët. Po, Naimi nuk e ka, do më thonë, autoritetin, ose nuk e ka, sepse Samiu ka shkruar romanin e parë në gjuhën turke, ka hartu gramatikat e para, ose fjallort e parë frangjisht-turqisht, ose turqisht-frangjisht, gramatikën e, do më thonë, moderne të mësimit e arabishtës. Dominimi Samiut në kulturën otomane, në turke, domthonë është jashtëzakonshëm, shumë i madh është. Thelbësor. Është thelbësor, është sidomos në themelimin e filologjisë moderne turke. Sami është prej themeluesve kryesor të filologjisë turke. Kurse Naimi nuk e ka ndikimi, apo nuk e ka autoritetin ose imazhin e Samiut që e ka në Perandorin Osmane, po Naimi njihet më shumë me veprën e tij te Hajulet ose ndrrimet në Iran, edhe kritik të ndryshëm të letërsisë, historian të letërsisë, e kanë fut në për veprat e tyre edhe e qmojnë, e admirojnë të e për shumë. Mirë, ju keni studiu në Teheran, një pjesë të shkollës e keni kry në Stamboll, pastaj studimet master dhe doktorat në Teheran. Na kur flasim, ose një përshtypje për gjithshme, për orientin kur flasim, zakonisht, shkon pak në kontekstin kështu pejorativ, diçka si orienti është diçka si e prapambetur, diçka që vjen pas Oksidentit, që e kopjon Oksidentin her pas here. A qëndron kjo? Po, në disa raste. Ose e njohim ne sa duhet orientin? Jo, nuk e njohim, edhe nuk kemi pasur as shumë interes ta njohim ne orientin për shumë arsye, pastaj ndoshta arsye. Ose edhe më shtu edhe anën tjetër pyetjen, Abdullah. Pse duhet ta njohim Orientin? Duhet ta njohim Orientin sepse e kemi një të kaluar 500 vjeçarën, nëse themi, bashkë me Orient, me atë kulturë, jemi të ngjizur, jemi të mishruar me kulturën orientale, dhe kur e njohim Orientin, kulturën Orientit, kur e njohim, dhe më thonë, atë pjesë ne e njohim edhe një pjesë tonën të rëndësishme, duke filluar nga
pritimet tona ontologjike të fetare nga ato në shumë komponente, shumë dimensione të kozmologjisë shqiptare janë orientale. Për tash kjo është një temë që meriton të flitet për këto, sepse prandaj edhe Orientin duhet ta njohim, ta studiojmë, po gjithmonë ta kemi parasysh se Orienti ka edhe shumë të mira, sidomos pjesën letrare, filozofike, pjesën mistike, ka të cilat i kemi pasna gjatë 500 viteve të kaluar edhe të cilat kemi dorëshkrime të shumta në këto gjuhë, në persisht, në arabisht, në turqisht, po edhe në shqip të shkruara me alfabet arab, të cilat e përbëjnë të kaluar trashëgimin tonë kulturore. E pse, çka jam marrë mendja ju, pse ka një tendencë refuzimi kështu a priori ndaj kësaj njohje, ose ndaj një interpretimi më hermeneutik të kësaj bashkjetese, të kësaj lidhje kulturore? Po shiko, këtu ka dominu, këtu kjo rrjedhë edhe nga rilinda si tanë, që të cilët kur kanë fillu të shkëputin nga Perëndëria Osmane, kanë kriju një diskurs, një realitet perëndimor evropian, edhe kanë dashë më distancu nga Orienti, edhe aty shohim shumë diskurs apo narrativ shumë orientaliste me termin Eduard Saidit. Aty burimi këtu pastaj, po me gjithate në fillimet e shekullit 20, ne shohim një interpretime, shohim shkrime, shohim botime të cilat dojnë t'i bashkojnë ose t'i interpretojnë këto veç e veç, ose t'i të përfitojnë nga të dy kulturat. Kurse me ardhin e ideologjisë komuniste, me etablimin e ideologjisë komuniste, pastaj gjdo gjë orientale, ose gjdo gjë islame, gjdo gjë fetare, sepse Orienti gjithmonë është identifiku me fen islame. Pra ndaj edhe nga kjo ju kanë këndërvy, do më thonë, këta ideologët e komunizmit të asajnë kohë. Po, Orienti është shumë atë për se sa, do më thonë, një fe caktuar, një islam. Është një kulturë me gjirë. është një kulturë shumë me gjirë, është, si me thonë, se kur Evropa, sa që është për ne, do më thonë, Evropa është shumë qka, nuk është vetëm diqka, një gje e vetëme. Pandaj edhe kjo, ka një tenta, pastaj ndikon edhe vetë sielja, apo vetë qasja e këtyre njerëzve, e fetarve, e islamizve të cilët irritoj njerëzit e qirë. Pra ndaj edhe ka një hasmëri mes dy bloqeve të cilat e stigmatizojnë njerët tjetërin edhe nuk e pranojnë edhe nuk dialogojnë me njerët tjetër. Kur flasim për këto ndikimet e këti islamit politik që për radikalizëm pastaj fenë, flasim që ne i takojmë një islami tradicional që vjen për i Turqije, që a qëndrujnë këto, dhe më thonë, a mund këtë islam tradicional e islam, ose qka është islami, që shijet në të botë islami? Këto është problemi, dhe nuk mund këtë një interpretim, një kuptim. Edhe kërë e ledzojmë të mamë me objektivitet historinë e islami, është një Kur'an, po ka ledzimet të ndryshme të Kur'an. Interpretimet bërë pasaj, jepin rrugë tjera. Rrugë tjera, se njeriu teksin e kupton, se cili njeri e kupton mënyrën e vetë, varësisht prej shkollimit të ti, varësisht prej formimit të ti, ka shumë komponente, ka shumë elemente të cilët kanë diku që ajtë të formohet intelektualisht, pastaj krejtë kuptimin, kuptimsimet e ti, konceptualizimet e ti, varën prej të kaluarës të ti, do më thonë, të formimit të ti intelektual. Edhe në botën islame ka pas shumë interpretime. Kemi interpretimin sufist, për shemë, mistik të islamit, e kemi interpretimin teologjik, ose kelamis të islamit, e kemi interpretimin filozofik, e kemi interpretimin, për shemë, selefist të islamit. Kemi shumë interpretime, po shkolla e Perëndërisë Osmane, medreseja Perëndërisë Osmane, apo islami turk është islam i shkollës e Fahraziut, një dietar, një filozof me prejardhje iraniane, i cili është filozof, është logjicien, po i cili ka ndikuar shumë në formimin e kësaj shkolle, cila pastaj e dominon tër mendimin fetar islam të Perëndërisë Osmane, të cilin edhe ne e trashëgojmë. Po islami merë gjithmonë,
është i merr interpretimet kulturore të vendeve të caktuar, të popujve të caktuar, për shembull Islami i tradicional, të cilën e kemi pasur ne ose kanë me disa elemente të tij sot, është Islam turko-persian, i cili dallon shumë me Islamin, me qytetërimin arab. Pse pe lidh turko-persian? Sepse raportet mes turqëve edhe persianëve historikisht kanë qenë të gëshetuara njëra me tjetrën, dhe shumë është vështirë për ti shkëputur këto. Edhe Ahmed Shahab është një studius me prehardhje pakistaneze në Kanada, ai flet për dy qytetërime islame, thotë kemi një qytetërim islam arab edhe një qytetërim islam perso-turk. Sepse shkollat, medreset, librat, kurikulat prej Ballkanit thotë deri në Bangladesh kanë qenë të njëjta. Edhe pastaj si rezultat i kësaj është prodhuar një mendësi, një interpretim, një hermeneutik e ngjashme islame, të cilën ai e quan islami, domethënë, apo interpretimi apo qytetërimi islam perso-turk. Ka një kritik që përveç këtyre interpretimeve që i diskutuat ju, si rezultati një radikalizimi vjen edhe pamundësia e një farë e rishikimi të vetë librit fetar Kuranit, dhe bëhën, fjallës e Zotit, pamundësia për me pas një qasje tjetër. A mund ndodhë që të ketë një diçka të tillë? Po sigurisht, dhe më thonë, edhe Kurani si çdo libër tjetër mund të kuptohet si pas kohës. Jo, vazhdimisht është kuptuar ashtu, po islami politik i cili vjen pas modernizimit, pas kontakteve me Evropën edhe ku konzervohet shoqëria islame, prandaj edhe e konzervon edhe teologjin, pastaj e konzervon edhe interpretimin, edhe thot që mo s'ka mundësi të ketë interpretime, po vetë njeri është lexues edhe kuptimsues i fjalës në çdo kohë. Edhe gjithmonë duhet të ketë, edhe kjo ka qenë edhe historikisht, ne kur ti marrim vetë komentimet e Kuranit, për shembull, të shekullit 3, të shekullit 10, ose të shekullit 9, në botën islame, me ata të shekullit 13, 14, kanë dalime thelpsore. Po, pastaj... Me gjithat interpretimet të shekullit 20-21, si kur shkojnë në kthehen në retrospektive dhe interpretimet të disa grupe radikale fillojnë edhe kthehen në origjinë. Po, këthimi në origjinë është interesant, sepse edhe në origjinë është shumë interesant, se origjina është origjina të cilën ata duan të këthejnë, nuk është në origjinë, po është në 3-4 shekuj pas islamit, do më të që ajo origjinë për të cilën, ajo është etablu, është formu, është kodifiku në 3 ose 4 shekuj pas daljës në skenë të islamit. Edhe origjina, do më të që ajo është origjina, edhe po është vetëm një origjinë e caktuar, sepse në atë kohë, do më thonë, në shekullin 3-4, pas themelimit islamit, ose që i bje shekullin 9-10, në kalendarin pas Krishtit, ka pas disa islame, po këta duan të këthejnë në një islam të caktuar, që është shumë i konzervum, që është shumë më radikale dhe shumë më, do më thonë, nuk i lejon mendjes e njeriu të hapet, të filozofoj, të spekuloj, e mbyllë trurin e njerët. Mira, bëlla, du t'ju pësë pak raporti i kësaj me Kosovën. Ne e dim që pas luftës, Kosova u hapu, qlirua, venin organizatat të ndryshme, lej-loj interpretimesh religiozet, lej-loj natyrave e vendeve të ndryshme. Mirë, po, aje që a dominon të ishte që filloj një frym e një islami të interpretum mbi këtë bazë, mbi këtë bazën salafiste. Që ka ndodhi? Si ndodhi kjo dhe ku ishte poenta gjithë kësaj? Po, kjo ndodhi në Bosnjë, pastaj ndodhi edhe të ne, edhe u përmbys teologjia ashtu që jepte dhe më thonë frymët e fundit teologjia tradicionale e jonë, shqiptare këtu, sepse komunizmi këtë i mbyllu me dreset, i luftoj, dhe më thonë, teologët e vjetër. Edhe këta popli njerëzit u detyrum për të mësu fenë, për të studiu fenë, u detyrum me shku në botën arabe.
dhe ata ku shku në botën arabe, atëherë u atje u e pan një kulturë këtë ndryshme, një islam këtë tjetër, edhe u ndikon për të cilin e sollën këtu, pastaj edhe pastaj me interferenca të tjera, me ndihmë humanitare, me lloj-lloj ndikime të tjera, arritën me dominu diskursin apo interpretimin e islamit, po kjo tash si duket viteve të fundit, 2-3 vitet e fundit ka fillu të zbehet disi, sepse në origjin ka fillu të zbehet. Princi i Arabisë Saudite, princi Salman, si duket ka fillu edhe në origjin atje ta anashkaloj këtë interpretim edhe të Arabia Saudite më të mos jetë, do më thonë, burim i një islamit të konzervum kështë selefist. Mirë, nëse se ne po flasim për një raport mes një islami që vjen vonë edhe një islami që e kishë ndikur, mirë po krejtë kjo ka një bazë kulturore pasaj, në kuptimin e asaj se zakonisht këtu në Kosovë prej aty në intelektualve pro perendimor thuhet se për Kosovën, për Shqiptarët, djeli linda ndenjë nga përëndëm. A do duhet ishte kjo kështu? Po, shikom, tash kjo është një tem të cilën duhet të diskutojmë. Djeli, po, tash për në vërtet nga lindja në aspektin shkencor, në aspektin kulturor, në aspektin shkencor, në aspektin universitar, akademik, nuk kemi që kamë. Ne kemi në aspektin letrar, filozofik, në aspektin poetik, mistik, ka shumë gjërat e cilat dhe ashtu i kemi tonat edhe ne tash duhet ne ashtu kemi mbjetu si popull shqiptarët se kemi qenë dhe më thonë kemi dit të integromi në kulturat apo në përëndërit dominuese të kohës edhe kemi arë si rezultati asojnë jemi këtu ku jemi edhe jemi të tash ko që të etablum këtu në rajonin e Balkanit pra ndaj në sot është e vërtet që edhe jo vetëm tash ne, po edhe vetë orient, do më thonë, vetë edhe shtetet islame, vetë edhe shtetet e lindjes mesme, duke fillu nga Turqia, andej, të gjithë syti ka në Evropë, në përëndim, do më thonë. Studimet më të mirë atje i bojnë ata të cilet kanë metodologi përëndimore, do më thonë, hullumtimet, rezultatet më të mirë e shkencore akademike, jonë ata të cilet i shfrizojnë teorit filozofike. Edhe i kjetë pe luftave bohën në përëndim, edhe ata të cilët sot ditë e natë këtu të ne, ditë e natë flasim për orientin, apo e qmojnë, po kur të vjene puna me emigru, të gjithë duhet të emigrojnë në Gjermani, në Amerikë, në përëndim, as kush nuk dëshiron të emigroj për shembull në Turqi, ose në Iran, ose në Arabi Saudite, as kush nuk dëshiron të fëmijët e tyre të shkollohen në atje. Për botën arabe, ne e marrim si një botë amblok. A është e tjilë? Jo, nuk është e tjilë. Shumë është diverse botë arabe, për shemë Maroko, Tunizia, këto pjesët e Afrikës janë ndryshme, Egjipti, Siria, Libani, këto janë këtë kulturë, këtë qasje, këtë mendësi ndryshme, shtetet e gjirit përse janë të ndryshme, se cili ka gjurimet, se cili ka si të mato referencët kulturore të vetat, jo është shumë botë diverse. Vetëm gjua, mund të temë, gjua është e përbashkët. Zakonisht, interpretimet që ne i bëjmë shumicën e rastave, jënë me ndikimet që na vinë, që na servohen prej medjave, edhe për tazom, kur është fjalla për Iranin, e njohim një Iranin kur flasim për të, kur ju i ndëgjënin në për media. Po shiko, mediat tona kanë disa reflektime për zhvillimet politike në Iran, të cilat janë disa dronë sa kështu në një deklerat, në një reagim i liderit suprem të Iranit, ose në një ministrit jashtëm, ose. Po ne nuk e njohim as pak Iranit, si do mos Iranin si shoqëri, po thëmë se ka individ të cilat janë të interesuar, shumë interesant, janë të interesuar individualisht, hullumtojnë, letzojnë, ka atat të cilat kanë shku në Iran, e kanë vizitu edhe ma dje flasit me shumë admirim për atë vend. Si kultur nuk e njohim, e kemi njohër dikur më shumë, për shembol, Naim Frashri, Vegji Boharaja,
kemi njerëz të kulturës të cilët e kanë përkthyer atë letërsi, atë kulturë. Kemi pas, madje kemi pas një shqiptar, autor shqiptar të cilët kanë shkruar në persisht, kanë shkruar poezi, edhe nëse zgaboj Naimi, Naim Frashëri, ato interpretimet e tij na intelektuale i kanë në gjuhën perse. Po, artikulimet e para, domethënë përvojat e para poetike i kanë në gjuhën perse, edhe kjo tregon shumë, domethënë ai pastaj e kemi ndolin me Kajamin që përkthimin e Rubaira. Po, e kemi ndolin të cilën i ka përkthyer prej anglisht, edhe thuhet që ka filluar me mësua edhe persishtën. Kemi Vexhi Boharajën, kemi për shembull, kemi Nezim Frakullën, një poet i shekullit 18 i cili e ka një përmbledhje poetike shumë të bukur në gjuhën perse. Kemi autor poetë të ndryshëm, të cilët me të vërtet kanë shkruar poezi, kanë qenë të është dallimi mes politikës që zhvillohet në rand të kulturës? A ka dallim këtu? Po ka shumë dallim, sepse tash është një regjim autokrat, një regjim teokratik në Iran i cili ka 45-60 vite, i cili po mundohet të tashtrojë ndikimin e vet në lindje të mesme, sidomos me të cilin kanë problem edhe shtetet e lindjes mesme, po edhe vetë bota, sidomos Amerika, po që tash i pushihet edhe brenda regjimit, janë në bisedime me shtetet perëndimore, sidomos me Amerikën, që ka mundësi për një marrëveshje dhe ka mundësi për vazhdimin e tij në lindjen e mesme. Po regjimi, domethënë, është vetëm një pjesë, politika është vetëm një shtresë e Iranit, e cila na bjen në sy sidomos kur nuk e njohim shtresën e tij. Po, është më e dukshme, po, është më e vërtetshme. Diçka për Turqinë, për shembull për Turqinë. Zakonisht ne këtë interpretimi mbi perandorinë osmane, mbi atë se si e shohim perandorinë osmane, se si e shohim Turqinë e sotit, domethënë, vin vizavi prej anës politike, interpretime historike, ku ta diun. Mirë, po du t'ju them, se ka rëndësi se si na shohin të tjerë neve. Si e shohin Turqia dhe Turqit, shqiptarët? A mund të ashtrojmë këtë pytje? Po, tash, se pytje mund shtrohet, po për përgjigje është pak ma vështirë, ma komplikuar, sepse vetë pushtetet gjithmonë, pushteti aktual ka qëndrime më agresive, për shembull, më ekspansioniste në shtetet tjera, sidomos në shtetet e Ballkanit, në disa shtete të lindjes së mesme atje. Kurse popullata është interesant, për shembull, ka sidomos ata që vijnë nga familje, nga kultura më laike, më sekulare, ata kanë një admirim për rajonin e Ballkanit, për shqiptarët sidomos, sepse studiuesit, për shembull, studiuesit e filologjisë, kam lexu diku që filologët e parë, filologjinë moderne e shohin të themeluar prej emigrantëve që kanë shkuar nga Ballkani, nga shqiptarët. Edhe gjithashtu e shohin shqiptarët, e shohin si me popullin turk, si që kemi pas një të kaluar të përbashkët, një kulturë shumë të ngjashme, kurse disa të tjerë, ata që vinë nga me një background ma islamist, kështu është, neve na shohin si një mbetje, apo si një vazhdimësi e turqve, neve na shohin si turq, për shembull, edhe fjallën turk, ata e marrin si musliman, dhe më dhënë, ku ka musliman të Balkanit për ta janë turq. Edhe kështu kemi, edhe qasjet të tila kemi, po është shoqëria turke si gjithdo shoqëri tjetër, është shumë diverse, shumë plurale dhe ka qasje të ndryshme ndaj shqiptarëve. A ka bo sa duhet edhe në rafshin kulturor edhe në rafshin historik Kosova dhe shqiptarët në hulumtimin e arkivave të Turqisë që i ka të trashëguara arkivat e perandorisë osmane? Edhe a të duhet që ne ato arkivat i hulumtonim më shumë? Pa tjetër, jam bërë disa punë, po bënë vazhdimisht në edhe në departamentin e orientalistikës këtu në Prishtinë, gjithmonë jemi mundohemi të përgatisim kuadrën. Arkivi është e pafund. Ajo është e pafund dhe duhet të, domethënë, me shtetin e Turqisë, me Republikën e Turqisë duhen të bëhen marrëveshje për huazimin e materialeve, e teksteve, se sot është krijuar edhe një mit, kështu se s'kemi osmanolog, s'kemi osmanist, jo, sot ne në Kosovë kemi
shumë, mos them shumë, po ka të mjaftueshëm janë osmanistët të cilët mund t'i lexojnë ato tekstet edhe t'i përgadisin, t'i përkthejnë, pastaj të interpretohen nga historian, nga të tjerët. Po në këtë drejtim, ka mundësi të bëhet shumë ma shumë, sepse vetë Republika e Turqisë... A të ndërëm të narracioni jo nëse i do t'i shpërfashnim sa ma shumë ato? Racioni me raporte që i kemi pas, me kulturën? Po, sigurisht e ndryshon, sepse ne e shohim se sa kemi qenë të pranishëm në Perëndërinë Osmane. Ne sa pashalarë, sa vezirë, sa intelektual kanë qenë. Sa, për shembull, ka qenë një universitet në Stambol, një universitet i Fatihut, në medrese shumë e madhe, e cili është dominu nga profesorët nga mësimdhënës e shqiptarët, sidomos të Gjirokastrës dhe këtu të Kosovës. Tash është botu së fundmi një libër në këtë drejtim, edhe aty shihet se sa kanë qenë dominues, sa kanë qenë me influencë shqiptarët. Edhe këto dokumente, nxjerra këtyre dokumente, interpretimi i tyre tregon se sa na kemi qenë, domethënë, të pranishëm në qeverisje në sundimin e Perëndërisë Osmane. Prandaj, domethënë, ka tani mund t'i shohim gjithashtu edhe qasjen që e kanë pas vetë Osmanët. Së fundmi më ka rënë një libër të cilin po e përkthej nga gjuha Osmane, që është botu në Kairo në vitin 1912, janë titullohet kështu si të jetë shteti shqiptar, edhe ajo me gjithse është komandant Osmani, cili ka luftu në Shqipëri, në Kumanove, deri në Luginën e Preshevës, aty të regon se sa ka qenë... Qëpër qasje ka pas për shtetin shqiptar për brenda asaj Perëndërie, ka njështë në individ. Kjo është rëndësishmë, kjo të regonë se sa, qëpar një, aje mbronë themelimin e shtetin shqiptar edhe i bie, i sulmon shumë këtë Gjon Turqit të cilët kanë kry krime kundër shqiptarve. Aje thotë që Gjon Turqit përja marrën armët shqiptarve dhe përja shesin bulgarve, të cilët bulgarët pasaj me armët e shqiptarve për i luftojnë vetë shqiptarët. Dhe më thonë, ka, është një qasje shumë interesante. Mirë, për shembull, kë interpretimi rrëth islamit, rrëth Perëndërisë Osmane, dilema që i kemi ne në Balkanë, se do mësë një shqiptarët, dilema të pa trajtuara, se të trajtuara në mënyrë të orientuar apë qoftë ideologjike, qoftë format të tjera të një nacionalizmi, populizmi, ku ta dihun, po që du të thëmë është interpretimi këty në islamit edhe i Perëndërisë Osmane, se do mësë, në Kosovë ose në shqiptarë, u është lënë o gjëlarve, njerëzve të që vinë prej fejës, në shumicën rasteve. Pse njerëz të zonë, njerëz si ju, ose monologë që po përmendë ju, pse këta njerëz nuk dalën me lanë interpretime sa ma shkëndësore, sa ma, kur jenë më shkëndësore, me fakte, me njerëzit e i kanë edhe më të pranushme, përshkak se edhe këndikimi islami këti, i kësaj anë salafistët të islamit, nuk është si rezultat vetëm sa ata erdhen këtu, po është edhe si rezultat i interpretimeve që njerëzit, si dhe mësë ozëllarët, ja bënin kësaj. Po, kjo është shumë rëndësishme, ne në gjatë... Se kjo mund të shkëj edhe si kritikin, da i... Po, është shumë e qëndrushme kjo që po e thoni, po kjo e ka një arsye, sepse në një institucionet akademike, universitari kemi të formuara në gjatë sundimit të Jugoslavisë, edhe në Shqipëri e kemi gjatë sundimit të komunizmit, edhe në atë kohë feja, më thonë, ishte e diskredituar si komponent, e cilat si pas antropologjisë është shumë e rëndësishme në jetën njërzore, pa marë parasysh se cila është ajo fe. Pra ndaj, feja islame, feja e shqiptarve nuk ka qenë, po edhe feja katolike dhe tjerë, nuk ka qenë pjesë të katedrave të universiteteve, pjesë të akademive, nuk janë studiu, nuk janë interpretu, nuk janë dekonstruktu. Edhe si rezultate e sajnë, vetë klerikët, apo vetë teologët, qofë musliman, qofë katolik, e kam pas dominancën e kuptimit e interpretimit të fesë. Edhe këto, unë jam i mendimi që nuk duhet me alën atyre, sepse ata janë, nuk e kanë distancën e durë, objektivitetin e durë për ta formu një mendim objektiv për fenë, sepse ata e kanë pjesë të tyre, e kanë edhe... E kanë mënyrje tese. E kanë mënyrje tese, e kanë edhe mënyrë... Po, prandaj edhe
sikur të do më thonë të kishim pasur në katedrat apo departamente. A të duhet fillon të kjo? Pa tjetër, pa tjetër. Dhe gjithat komunizmi ka ra, ka ko, ka dekada që ka ra. Po, po, nuk ka ra akoma, po më duket ajo qasja. Vënësia. Po, ndaj fesë përgjësi, sepse nëse e studion fesë, nuk do më thonë se ti e fetar për fundi fundit. Do më thonë mundet për studiusit më të mëdhaj të, për shembull, të fesë katolike në Evropa, apo edhe të islamit, nuk e ke njerëz musliman, apo fetar, katolik, po ata e kanë pas si objekt studimi fesë, sikur që kemi edhe, për shembull, që kemi mitologjinë, që kemi letërsinë, edhe fundi fundit edhe kjo është një tekst. Prandaj edhe këtu është dashur edhe duhet të bëhet studimi i fesë islame të bëhet pjesë e studimeve universitare, akademike, të qarqe, të instituteve, edhe të studiohet me atë distancën, me atë objektivitetin shkencor, me kritere shkencore, me metodologi shkencore. A mos nuk është bërë kjo, Abdullah, për shkak se disi u kriju kjo farzone, u kriju si në teren i rrëshqeshëm? Po jo se... Edhe kishte frikë? Po frika, shiko, frika është prej të panjohur. Gjithmonë na njeri e frikën e ka nga e panjohur, ati kure një mo hiqet frika. Pra ndaj në, ashtë ma shumë që e njohim me gjithat, fes, frikë ma shumë. Me gjithat, kur hiqet frika se e ke njoft, mund të këtë bërdëm? Nuk e besoj, sikur, sepse kemi për shembë rastin e Bosnjës, në këtë drejtim Bosnjë është më mirë. Për shembull, kemi rastin e Turqisë, ne si model mund ta kemi Turqinë në këtë rast për studime. Në kuptimin që nuk e ka pas fen brenda universiteteve, brenda akademisë, brenda shtetit, nuk ka qenë shtet sekular, por gjithmonë fen nuk e ka hudh kështu sikur komunizmi këtu te ne nuk e ka pre me gëshër. Po ka qenë pjesë e institucioneve shtetërore, qofshin ato me gjitha feja në Turqi vjen si trashëgimi me perandërinë në smonë edhe që edhe atje është mënyrë jetese. Po, apropo, adhe është studiu në për universitetin. Diferencimi me sfese dhe edhe shtetit vjen me Ataturkun. Po, po. Në herët nuk ishte. Po, edhe me Ataturkun nuk është diferencu në këtë mënyrë. Që është diferencu këtu në Shqipëri, për shembull. Po. Ska pas diferencim të tillë. Në për universitet... Me gjithat në Shqipëri nuk ka pas edhe një mishrim të tijin. O, unë e mendoj që ka pas. Unë e mendoj që ka pas. Ne nuk kemi dalu shumë, qofshin ato qarqet, qofshin njerëzit, qofshin shqiptarët muslimat. Nuk me arsytoj atë se aje ka qenë krim. Në mëndë që ka bërë shtetit shqiptarë, në mëndë me zhdukje në objekteve të kultit vetar, me vrasjen e priftrinjve, e hoxëllarve, ku ta djune, e është ka qenë krim. Mirë po, që du të them është që si të rënjë rëshetë që më kuptimin e këty në viteve të fundit, po them për shkak se interpretimi vinte edhe me një bazë politike, që ishte radikale, ne e dim që pas luftës Kosova mbushet me objektet e kultit islam. Nuk them se jam kunder ose diçka e tillë, mirë po duket se është në kuadër të kësaj frymës që dominon. Dhe njerëz të cilët janë kritik, të cilët e njohin atë botë mirë, edhe në rrafshin kulturor, edhe në rrafshin historik, nuk kanë dalë edhe me dhënë shpjegime, sharrime përmbajtësore. Për këtë të kam. Prandaj po them, problemi është që ne nuk kemi leju të krijojmë kuadra, do të thonë kuadrat e tona në për universitete, në për edhe të cilët ju kishin qasë kësajnë problematike më ndryshe, jo vetëm nga aspekte ose nga këndvështrimi fetar, teologjik, po nga një, për shembull, nga një këndvështrim filozofik, sociologjik, psikologjik, ka mënyrat ndryshme, antropologjik, ka mënyrat ndryshme, edhe pastaj nuk ja kishin lënë këtë farë autoritetin ose dominancën klerikve që ta shpjegojnë, ta interpretojnë fenë, ata mund ta udhëheqin një xhamat, një lutje, një diçka, po jo edhe të flasin, domethënë ta kenë autoritetin absolut për me fol për fe. Në interpretimin e kësaj që po bën domethënë mungesa e kuadrave, atëherë kjo kërkesa për mësim besim fetar në shkolla, çka mendoni ju për shkak se ka nga ata që nuk e përkrahin,
Edhe ka nga ta që thujmë po, vetëm se dhëtë me ka në mësim bifejt, jo për një fejt caktuar, dhe jo mësim besim. E kjo është pak, kjo është tem, me të vërtet, kjo është një qështje të cilën duhet me nduar mirë, sepse vërtet është shumë, është qështje problematike për mësim besimin e për shkolla, sepse ne kemi rastin e Serbis, apo e Luginës Preshevës, ku mësim besimi fetar është në shkolla, po nuk ka dhonë ndonjë rezultat të dukshëm. Në më thonë, ka njërë jo adekuat të cilët e japin atë land, edhe të cilët kanë rezultate, unë nuk shohë rezultate të fryqme. Prandaj, ne duhet, në fillim duhet të kryojmë institucionet akademike, universitare, të cilët prodhojnë kuadro vendore, me një qasje vendore, me një teologi që mbështetet në traditat tona islame. Prandaj, pas një kohë mund të mendohet për këtë, po tash për tash shoqëria jonë, shteti jonë, nuk është e gatshme për një gjë të tillë. Unë kështu mendoj. Mirë, për fond, diskutuam për një farë historiku që ka një marrëdhënie ndisi shumë të çuditshme, herë të një lidhje, herë të një suspendimi, të një anashkalimi, po që du të them është, si duhet ne në Kosovë, sepse si duhet ne në veprojmë në ekstreme, në kuptimin asaj që herë bëhmi me atë pjesë, herë me këtë pjesë, po si dhe duhet ishte qasja në institucionëve sidomos kulturore, po flasim, sepse aty është më rëndësishme. Qasja e institucionëve kulturore, e këtu po i fusë edhe këtu katedrat e historisë dhe institutin e historisë, ta kishte me këtë botë, me botën e kësaj pjesët orientit. Po, këto do të kesha dy mendime, do më thonë, nëse ne si njerës normal, do më thonë, edhe ose intelektualet e kësaj shoqërie, duhet të kenë një, të kryojnë, të fillojnë një dialog me ata të cilët flasin në emër të fesë, të dialogojnë. Edhe si, do më thonë, kur dialogon ti, e shef, edhe ata të njohin ty, po edhe ti i një ata, edhe mundësia për me kryu një bashkjetes, një frymë paqësore shumë a madhe, nëse dialogon, nëse kryo dialog mes intelektualve. Aktualisht ju po thoni që nuk ka. Nuk ka, ka një refuzim kështu a priori, ndaj njëri tjetërt edhe nuk ka. Kurse institucionet arsimore, shkencore, apo universitare, duhet tjenë hapë, tjenë të hapura ndaj kësajnë kulturë, duhet të njohin, duhet të kuptojnë, duhet të interpretojnë, gjithë një duke pasur parasysh se interesat apo qenjen shqiptare, egzistimin, dhe më thëmë vazhdimin e egzistencës së qenjen shqiptare. Këto duhet të kemi gjithmonë parasysh. Për atë dhe duhet jemi, jo të jemi të kujdesim, se s'ka nevoj me qenë të kujdesim, se nuk shonë do një rezik, dhe më thonë, është dukshëm që rrezikohet qenia shqiptare, po ndaj perëndërisë, ndaj trashëgimisë sonë në perëndërinë osmane, ne duhet të jemi më të hapur, duhet ta interpretojmë, si që thashe edhe në fillim, dhe më thonë, rast më rast, ngjarje më ngjarje, pasha më pasha, sultan më sultan, sepse nuk është homogjen, është shumë heterogjene. Ajo pjesë. Edhe islami, edhe bota islami. Ati mundësisht sa më shkencore? Pa tjetë, sa më shkencore. Ne nëse nuk bëjmë shkencë, atër kemi bërë, dhe më thonë, teologi. Nëse nuk, e ato e bëjmë të tjertë, dhe më thonë, ata e bëjmë më mirë se ne. Mirë, Abdulla. Faleminderit shumë që ishe në Prizma dhe diskutum për këto temë. Faleminderit që me keftu. Faleminderit shumë. Shikun zëruar ishe me Abdulla Regjepin, ligjerus në Katedrën e Orientalistikës në Universitetin e Prishtinës. Kemi diskutuar për Orientin, për Perandorinë Osmane, për botën arabe të cilën me sa vrehet e njohim shumë pak, fare pak. Faleminderit që ishe në Prizma. Faleminderit shumë, Abdulla.